Oh, Dr. Smile. E, speca me gjizë ka marak shumë. Desha të pës, për Ushqimin e kam. ushqime tradicionale, speca me gjizë, po thonë. Speca me gjizë, what else? Pipe, Pizza. pite, Edhe pite, pite, a pizza, Fasol. pite, pasol, që edhe pasol. Yeah. E gullash? gullash, Yeah. yeah, Po. po. Përshëndetje miq të emisionit 05, jam në sheshin e Ferizajt. Jam sot këtu për të dhuruar shpërblime nga Dr. Smile. Pastrim profesional dhe zbardhim i dhëmbëve me laser në vlerë prej 120 eurove. Ta shohim se kush do jetë fitues. Përshëndetje. Përshëndetje, Si jeni, jeni mirë? mirë, mirë ti? Përshëndetje për ty. I'm good, thank you. Mirë, mirë. Oh, mirë, mirë. mirë. Jemi për emisionin 05, nuk është shqiptar? Jo, nuk është shqiptar, anglezo. Në rregull, më vjen mirë. E, a e shikon emisionin 05? U, më duket pak. Kemi Ne- dalë dikon ndonjë rrjet Po, TikTok e kom pa TikTok. shpesh. Nëse të pyes a e din ndonjë sponsor të emisionit? Oh. Columbia. Oh, Dr. Smile. Dr. Smile, po, a e lexuve këtu a Po, më po që do si si akshirati. Okej, ai nuk e ka. Okej, në rregull. Jeni fitues të pastrimit profesional dhe zbardhimit të dhëmbëve me laser në vlerë prej 120 euro nga Ua, Dr. Smile. oh. Por, për me fitu këto, do të me na bo follow në rrjetet sociale. Emisioni 05 dhe Dr. Smile. A e keni telefonin me vete? Po, oh, pa, ose internet s'ka. Ta lëshoj unë internetin. Ah, okay, Hajde. Hajde. E baj. Pa tjetër, që po ta lëshoj momentalisht. If you follow the Kamera është duke xhiru ende. Aha. Mundesh me u kyç, Okay. vetëm të ndihmoj. Nale edhe lëshoj edhe një herë. Te kjo? Okay. Hër në Instagram, emisioni 05 edhe Dr. Smile. Okay. So keni me qëndru në pushime? Jena ardhë dje, tash deri tanën. Deri t'hanën, Po. okej, në rregull. Po, deri tanën i kum, kjo është angleze, i kum marrë edhe vjerit me veti. Është hera parë që janë në Kosovë. Është hera parë. Po. Si po ju duket? Would you like Kosovo? Yeah, very nice. Mira? Mirë, mirë, mirë. Mirë, mirë. Po më duket jetë mësu. Do Po. fol edhe shqip. Po, do të me mësu. Dr. Smile, yeah? Dr. Smile, po. Që kjo kës, me bo follow. Po, në rregull. Edhe... Vetëm tregoj për kamerën, lutem. që Oh. E ke bo follow? Yes, follow. Okej, hajde edhe emisioni 05. Okay, emision 05, apo? Po. Cila emision... Qështu? Ajo. Në 0. Vetëm tregoj edhe kamerës që sa po e bëre tash. Yep. Urna, Faleminderit voucherin, shumë! Oh. edhe voucherin të lutem boje kështu, edhe Faleminderit tash shumë! sa ku jeni njoftu? Është i dashuri jot, po besoj. Po, jena njoftu në Angli në punë, punojmë bashkë, kena punu bashkë. Okej, tash e sa vite më parë? Që i kena bo tash 2 vjet e gjys. Tash e 2 vite. Pse nuk e solle Pse deri tash këto? Pse nuk e sjelle këto? Jo, jena konën me ta, jena kon A, po para... vjeria the, është Po hera vjeria është hera parë. Po, ka ardhë, kësë është hera dytë tash. Hera e dytë. Po, Përshtypja e parë për Kosovën. po t'ka pëlqy, mirë? Yeah. Jo, e ka pëlqy shumë. Veç mirë ja pas kem. Jo, mirë, mirë, mirë edhe speca me gjizë ka marak shumë. Desha të pës Ushqimin për e kam. ushqime tradicionale, speca me gjizë, po thonë. Speca me gjizë, what else? Pipe, Pizza. pite, Edhe pite, pite, a pizza, Fasol. pite, pasol, që edhe pasol. Yeah. E gullash? gullash, Yeah. yeah, Po. po. Okej, në rregull. Do me thonë keni me qëndru vetëm pak ditë. Pse kaq pak? Pse ka që pak për shkak punës. Djali jam e ka ditëlindjen, kena ardhë me ja festu. Urime edhe një që Faleminderit shumë, faleminderit edhe qaq pushim kena. Knaqësi që u takum, kaloni sa ma mirë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Respekt Hajde të për mirë, ciao. Ciao. Thank you so Thank you, much.